Ne kemi pasi disa prej pjeze, ose disa hapsira janë që, si me thonë, me ndërtime tjera, ose nuk janë në përgjësi të Qekukës. Në këtë kuptim, ne kemi formu një komision, i cili ka donë teren, i ka evidentuar që ka mujt, i ka pa dhe me thonë këtë realitet, të ri dhe kemi konstatu se me mira mund shumë është që tërgohet një shkretë zyrtare. Se cila palë duhet pa tjetër që ta dëshmoj pronësin në këtë hapsirë që është, ne përna figuron që është brenda hapsirëve të Qekukës.